Horoskopi ditor e hën 22 shkurt 2021. Dashi. Rrethanat ju imponojnë të tregoheni të matur dhe të durueshëm në zënkat në çift. Pasi vetëm kështu, mund të përballoni një ditë plot kontraste përplasje. Beqarët do të kenë plot takime, por nuk do të jenë të bindur për të nisur një lidhje. Në planin financiar parashikohen disa vështirësi. Demi. Në përgjithësi, dita e sotme do të jetë e mirë për ju të dashuruarit, pasi do të dominojë edhe sot pozitiviteti i yjeve në shenjën tuaj. Priten zhvillime interesante. Beqarët do të jenë të përkëdhelur nga yjet dhe do të kenë takimet që kanë ndëruar. Financat kanë për të qenë të mira. Binjakët. Me pak fat dhe mendimin e yjeve sot ju të dashuruarit do të keni mundësi të arrini një sukses të pashprehur në dashuri. Beqarët do të jenë të paqartë në mendime dhe nuk do të dinë çfarë të bëjnë. Buxhetin do e keni gjatë gjithë kohës nën kontroll. Gaforia. Është një moment disi veçantë për ju që jeni në një marrëdhënie, sepse duket se nuk po ju ecën fare, por është një situatë e përkohshme, gjithçka do të ndryshojë. Beqarët më mirë të qëndrojnë vetëm edhe për pak kohë, sesa të lidhen dhe të hedhin hapa që më pas mund t'i lëndojnë ata. Në planin financiar do i zgjidhni problemet tuaja. Luani. Nuk ju mungojnë idetë dhe projektet, prandaj flisni me partnerin sepse do të keni mbështetjen e tyre pa hezitim. Beqarët nuk do t'jen gati të bëjnë ndryshime në status. Në planin financiar bëni kujdes me llogarit, që situata të mos ju dalë jashtë kontrollit. Virgjëresha. Qielli për ju të dashuruarit është me të vërtet i zymt. Por me gjitha të, forca e karakterit tuaj ju bën që gjithmonë t'ja dilni mban. Beqarët duhet të jenë më të duruar dhe të bëjnë hapa të menduar. Në planin financiar nuk parashikohen probleme. Peshorja. Sot do të dëgjoni një këngë negative, ju që jeni në çift. Prandaj, do t'ju duhet të djersisni të 7 këmishët për të realizuar një rezultat minimal. Beqarët do t'i refuzojnë takimet, pasi nuk do e kenë mendjen fare tek lidhjet. Financat do të jenë të qëndrueshme. Akrepi. Parashikohet një ditë mjaft e mirë për ju që i përkisni kësaj shenje, sidomos për ju të dashuruarit. Mund të keni një ofertë tunduese. Beqarët do të shoqërohen me persona të ndryshëm, por asgjë më shumë. Kujdes me financat. Shigjetari. Efekti yjeve do të ndihet shumë tek ju sot, që jeni në një marrëdhënie. Prandaj, do të jeni disi të tendosur, por edhe melankolik. Por për fatin tuaj, mbazditja do të jetë e këndshme. Beqarët nuk duhet i humbasin shpresat. Në planin financiar, yjet do të ndikojë negativisht. Tregoni vigjilent. Bricjapi. Yjet përbëjnë një stimul të vazhdueshëm në planin profesional dhe nga ana tjetër, janë katalizatorët më të mirë për fushën sentimentale. Më të hapur ndaj partneres, beqarët do të kenë takime dhe mund të nisin lidhje të qëndrueshme. Financat do të vinë duke u përmirësuar. Ujori. Me përjashtim të ndonjë momenti tensioni me partnerin, në përgjithësi, dita sot pritet të jetë mirë dhe qetë. Yjet janë në pozicion të favorshëm për raportet ndërpersonale. Beqarët duhet të tregojnë durim dhe të presin personin e duhur. Në planin financiar, yjet do të ndikojnë pozitivisht për ju. Peshqit. Ka ardhur momenti përshtatshëm për të hedhur një hap vendimtar. Përsa i përket marrëdhënies tuaj me partnerin, prandaj nuk duhet të vazhdoni të hezitoni. Beqarët duhet të tregohen të arsyeshëm, pasi po gabuan, mund të lëndohen shumë. Në planin financiar mundohuni të menaxhoni mirë të ardhurat tuaja.